Vllaznia ka barazuar një menjë në Lezhë ndaj bislidhjes në ndeshjen e luajtur pas ditën e së shtunës. Pjesa parë është shoqëruar me raste për të dy ekipet, por rezultati do të zhbllokohej vetëm një minutë para fundit të saj. Ka qenë Kamarai që ka shënuar në minutën e 44, duke bërë që pjesa parë të mbylli me fitore 1-0 në favor të bislidhjes. Në fraksionin e dytë, shkodranet do të arrinin të barazonin me anë të Gocajt. Ai ka shndërruar në gol një 11 metër të dhënë për Kuqeblut. Pas këtij goli ka patur përpjekje nga të dy ekipet, por nuk kanë arritur të shënojnë. Përfundimisht ndeshja u mbyll barazim 1-1 dhe shkodranet tashmë kanë për të luajtur edhe ndeshjen e fundit në Shkodër ndaj Erzenit para se të luajë finalen ndaj Bylysit. Ndërkohë ekipi lezhjan i Beslidhjes ndodhet në vendin e tretë me 30 pikë, 2 pikë më pak se Erzeni vendi i dytë.